Përshëndetje shikuesve të TV-s, jemi në emisionin Katun dhe këtë dielë jemi në fshatin Likoshan dhe jemi duke I marrë disa intervista me banorët të cilët do na rrëfejnë për historikun e fshatit dhe shumë histori të luftës çlirimtare të Kosovës I ndjekim ata. Është një vend banim në komunën e Drenasit. Pas vitit 1999, fshati është I njohur edhe me emrin Likoshan. Sipas regjistrimeve të fundit të popullsisë, Likoshani ka 600 banor, të gjithë janë deklaruar si shqiptar dhe të fesë myslimane. Një ndër fshatrat më të prekur gjatë luftës së fundit në Kosovë ishte edhe fshati Likoshan. Këtë tregojnë 6 lisat, 300 vjet të vjetër, ku në këtë vend në orën 11:28 shkurt të vitit 1998 filloi lufta e ushtrisë çlirimtare. Ky fshat në atë kohë ishte I djegur e I rrethuar, duke mos lënë asgjë mbi tokë. Tash për fund kemi edhe një djalosh I cili është Muharrem Gjeli I cili do t'na këndon një këngë pak për fshatin këto. Qoti, koshia në litori në servis Te gjash nisat rret kushtrimi Per Kosovo labetimi Gryka topi të zdi qaqe O, qka po thot Ademi Ashari Jam e shime tarë këtu zotim fali Një qini jet me pazdo nona Per Kosovë, per Kosovë, fali tetana, o vi fali tetana. Shka mos me rërysh Se s'ke pyte babe babë gjysh S'kishin e lanë drenit me hy Jene me tamë se shka në pakëry Me sakit sta qarë të shtim O, qka po thot Ademi Ashari Jam e shime tarë këtu zotim fali Një qini jet me pazdo nona Per Kosovë Kosovi fali tetana, o vi fali tetana. Kanë marë flakë
Jene ma djali pushke në gabi Zdo hëra në plak u shtet për e murit Robëni në shkallpel, cet dhe kurit Kreshniko, tu ik nuk ongen ton kushtriko. O, qka po thot ademi ashari, jam e shime tarë këtu, zoti me fali. Ni qini jet me pëzononona, per Kosovit Per Kosovi Folitetana O mi folitetana Falimderit Falimderit shumë